çështja që e ngrita unë dhe pastaj se si ju përgjigj ministri që ka të bëjë me inflacionin, ky nuk e tregoi sakt ose nuk e din çfarë është inflacioni ose po do më fshehë qëllimisht. Pra, nëse po e krahason rritjen e pagave me vitin 2008, krahasoj edhe inflacionin me vitin 2008. Pra, në tregoj sa ka qenë prej vitit 2008 dhe pastaj ta shohim. Përndryshe, kjo rritje e pagave po duket që do të jetë vetëm kthim i atyre që përfitojnë nga kjo, pra flas për sektorin publik Kosovës, në nivelin që kanë qenë vitin 2011 kur janë rritur pagat. E ne dimë që ai nivel i rritjes së pagave në vitin 2011 automatikisht, po përbrenda një viti, i është gllabëruar nga rritja e inflacionit. Çështja tjetër është që këtu po flitet megjithatë për një pjesë të caktuar, të kufizuar të punëtorëve të Kosovës. Nuk po flitet për sektorin privat. Por kjo është një qeveri e cila vazhdimisht thotë që ekonominë e mirëmban dhe e zhvillon sektori privat, ndërkohë që mburret edhe krekoset aq shumë që ja ka rrit pagat sektorit publik, kur nuk prekën fara pagat e sektorit privat. Për shembull te paga minimale, pse nuk po ngrihet edhe paga minimale atëherë, që është 125 euro. Për një moshë dhe 175 për moshën tjetër. Pra çfarë do bëjmë ata? Ata po i lëm tash në lëmosh, pastaj këto çështje tjera të pavarazive që po krijohen edhe përbrenda vetë sistemit publik, për shkak se rritja po është e shështë. Për shështësia në kusht e pavarazie vetëm sa e thellon pavarazinë. Nuk e shmangat edhe. Kjo po ndodh tash edhe me këtë vendimin e fundit të qeverisë, i cili po pajtona është absolutisht jashtëligj. Edhe një çështje përfund, ministër mos keq interpretoni. Kuvendi nuk ka refuzuar për kursime. Kuvendi ka quajt vendimin tuaj për kursime të paleqshëm. Prandaj ata ka kthy. Nuk ka thënë kuvendi që ne s'po duam kursim. Ne kemi thënë që qeveria nuk ka drejt me leqë që të marrë si vendimi për asnjë prej njësive buxhetore ose organizatave buxhetore të vendit. Atëherë edhe një herë të çështja e inflacionit, ju lutem, ju ftoj juve deputet, ty deputeti Meri dhe gjithë qytetarët të marrin shënime zyrtare për përqindit inflacionit për 2008-es deri në 2013-en dhe të marrin prej 2011-es kër është bërë rritja e fundit deri në 2013-en dhe të shohin a ndashin e kumulativ, ndashin blendit të gjitha bashkë, sepse nëse shkojmë në 2008-en rritja mesatare është mbi 135%, rritja e pagave dhe logaritmin e kumulativ, shtin e ka dy herë në kumulativ, a del ajo përqindje apo nuk del ajo përqindje? Unë e fola për vitin 2013 që inflacioni u kon 1.8%, kumulativi prej vitit 2011 deri këtu është 11%, por kur llogarisim në kumulativ, atëherë flasim për rënje të fuqisë vlerëse të pagës. Dhe nëse bëjmë kumulativin, kjo del ende më ulët, zotëri, sepse nëse ulet vlera e pagës, vlera fuqia vlerëse e pagës, atëherë ajo ulet dhe mbi atë ulje flasim për përqindje tjetër të inflacionit. Pra ju lutem, kur flasim për çështjet ekonomike, profesionale, do të ishte mirë ti kuptoni për cilat çështje po flasim në aspektin profesional. Ndërsa edhe një herë po e them, qeveria ka marrë një vendim për kursim dhe unë kam pritë që gjithë deputetët do të aplaudojnë një vendim për kursim, të cilin do të bëjmë alokimin në fazë me rishikim buxhetor. Faleminderit.